أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، të gjitha falemderimet dhe lavdërimet i takojnë vetëm Allahut të lartëmadhëruar, atë falemderojmë dhe vetëm për ti falje dhe ndihmë kërkojmë. Salatet dhe selamet i adërgojmë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, mësuesit të njerëzimit, vulës e pejgamberisë. Gjithashtu selamat i adërgojmë familjes së tij të ndershme, shokëve të tij besnik dhe të gjithë atyre të cilët e pasojnë rrugën e tij me të mirë deri në ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër musliman, sonte me lenin Allahut do të flasim disa këshilla për agjëruesin. Shikoje shpejtësinë e kohës se si është duke rrjedhur. Minuta si po ecin, ora si po ecin. Kjo aludon se Allahu ta ka dashur të mirën dhe ti ke pas mundësi me arritë, më thonë agjërimin, me arritë Ramazanin. Shumë prej tyre ka njerëz të cilët nuk kanë pas mundësi me arritë këtë Ramazan. Për atë arsye, më thonë, Allahu të ka begatuar dhe të ka veçuar që ti të arritësh këtë Ramazan, që ti të shfrytëzosh maksimalisht duke po veprat mira dhe duke kërku falen nga Allahu Teala, që Allahu më t'i shli gjërat të së domthonjë njeriu ka mundësimi bo mrenda vitit. Ka ardhur Ramazani, andaj falenderoj Allahu Teala se ta ka mundësuar që me arrit këtë Ramazan. Patjetër duhet të kujdesemi në këtë muaj që të njohim edhe disa dispozita të së domthonjë kanë të bëjnë me Ramazani, me agjerimin, me teravijat, me sadakan, me vitrën e kështu më rao. Gjithashtu, duhet që të gëzohemi për dhe ardhin e këti muajit. Muslimonin dhe i muslimonit duhet që të shprej bësqeshen dhe ti nëse ka ardhë këti muaj i begat qëmë, që të shfrytëzojmë bashkarisht, që Allahu dhe më thonë të në mësoje të shfrytëzojmë maksimalisht këto ditët të së dhe më thonë edhe në kanë metë gjatë jetës tonë. Nuk është e ndaluar domethënë që të përshëndetemi dhe të bëjmë do njëri ndaj tjetrit, që të lutemi që Allahu neve të na falë dhe të na mëshirojë dhe të gëzohemi që mrena këtij muaji të Ramazanit, që Allahu neve të na falë dhe të na mëshirojë dhe dalmi para Atina me faqe të bardhë. Disa prej veçorive të Ramazanit. Prej veçorive të Ramazanit është se Allahu e ka bërë një derë special për agjëruesin. E ajo është dera e Ridhian. Dere se dhe më thonë, vetëm agjeruësit kanë mundësi me hi në përmes kësa i dere. Agjerimi është pun e vetme, të se dhe më thonë, Allah ka thonë, unë e jam aji cili dhe më thonë, është përblej, robin tem. Për të gjitha vepra tjera, namaz, zeqat, haqë, e kështu më rrav, e ka të regu dhe më thonë, është përblimin. Miro për agjerimin dhe agjeruësin, i cili dhe më thonë, banë agjerim, ka thonë, unë e jam aji cili dhe më thonë, është përblej. Dhe dini se çdo sen çka është e msheft dhe e cila nuk kallëzohet, është diçka shumë e madhe. Gjithashtu, kush agjëron për rritje të Allahut, Allahu ka garantuar dhe ka thënë se do ta largoj nga zorri i xhenimit 70 vite. I vetmi adhurim që është i sinqert robi me Allahun është agjërimi. Në vepra tjera ka mundësi domthonjë njeriu me bon si e fajsi, duke dhënë sadaka. Mi shku mendja se qërës e këtë njerëzit për të shofi. Apo duke u falur, me zgjati rukujën ose seqdan, thoi njerëzit ti të voqën. Mirë po të agjerimi, s'ka që ka më thonë njerëzit, sepse kjo janë qështje e mërëndshme. Dhe për këtë arsujtë më thonë, si në gjithërtiti maj madhë që e këtëson, është të qke adhurim. Për këtë arsujtë më thonë, më nëmë të shpizojnë maksimalisht. Gjithashtu, era e gojës e agjeruesit, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam shekallon, është ma e mirë se sa era e miskut. Për këtë arsye, më thonë, krenova dhe me këtë qështje. Qëfar dobi ka agjerimi? Të edukon në devoqëmëri. Prej dobi, dhe më shka është, të edukon në devoqëmëri. Të edukon për mirësin dhe tjerëve. Dhe ne dim shumë mirë se të mëllë muslimanët, në mujën e shenë të Ramazanit, janë shumë bamires, janë shumë dordhanës. Gjithashtu të edukon për programin e kohës. Personi cili domethënë dëshiron domethënë me mor ashtu siç duhet seriozisht çështën e Ramazanit, ban një far nidhami, një far domethënë rregullore me jetën e vet,
gjatë ditës, qotë me falë sabahin, drekën, i qenien, akshomin, jacien. E banë dhikrën e mëngjesit edhe mbrëmjes. Gjatë ditës, lezon pak Kur'an, gjatë natës, shkon të ravia, viziton një familjes, e kështu më rallë. E banë një farë programit jetës vetë. Dhe kjo është një nga mirësi që me Ramazoni të ka imponu më një farë mënyre, që ti do më thonë të bësh më i mirë. Të edukon me moral të lartë dhe të mirë. I bashkon njerëzit që t'jenë bashk dhe kolektivisht njerëzit do më thonë të bojnë ba mirësi dhe bojnë mirësi. Për këtë arsye do më thonë ne lusmi Allahun, që Allahut na bojë për atë njerëzve, të agjerojmë ashtu si çdo Ramazonin, t'i njohim rregullat e Ramazonit, ta shfrytëzojmë Ramazonin dhe të përfitojmë mirësi nga Ramazoni dhe lusmi Allahun që Allahu na bojë për atë njerëzve, që dalmi nga ky muaj i shenjtë me faqe bardhë dhe me veprat pranuara dhe me mëkatet falura. Wa qul qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.